Rrugë duke gjenit si shpesh herë, është ripërsëritur vion të ngelet në mëshirë të fatit. Në mëshirë të atyre që bëjnë politikën dhe projektet, në dorën e atyre që duhet të investojnë për komunitetin që jeton atje. Komuna Pult në qarkun e Shkodrës, një nga zonat më të largëta, përballet me një rrugë që vetëm emrin ka të tillë, e pa rikonstruktuar asnjëherë dhe e pa mirëmbajtur normalisht. Vetë banorët e këtij komuniteti shprehen se dikush duhet të ndërhyjë për rikonstruksionin e këtij segmenti, në të cilin nuk është investuar asnjëherë. Shteti, pushteti banor, as lokal, as qendror nuk merr kurrë farmacet për shembull për me mirëmbajt as rrugat, as kurrë farë llojnimet. Kjo rrugë është peshën i vet, as shirri, si kanë kanë dikur shirrët para makinave. Si kanë kanë në rrugë private dikur, nuk mund kalën për shkakun. Nëse kanë dëshirë, për shkakun me animuar dhe nefje vetëm te rruga kryesisht, se për mënyrën dietese për shkakun e kena pasë se në interesua sel. Pilit bakta një këtë rrugë me na punoi fice. Mirë është me mu dorë dikush ndo. Rrugën kryesisht, për me ardh makina deri aty, duhet me e bën. Jan dhan tëna mundësit për shtetit vendor në Shkodër, tash, ndoqim me punua, si jam një nërë ata si kom punua lu, në qovë se dënë pushtetit venor në Shkodër me punua, mundësit ju kanë dhanë. Lutë nga shtetit, pushtetit venor, pushtetit lokal, marrin masat të shohin këtë tërën, këtë vend, këtë popull, në shkush të eshtë. Jo me shtru asfalt, bu bilet pak të një fatrop me mëllë i fje këto kanale, këto gropa, me shikjuna jurë. Të beshini ma po shturën që eshtë, të në kalë mund të me tërën, me zorë me kalu makinat. Shif, mi, njëzë, në karazëri makinash që si me kanë ka shkojnë lusë, si me kanë seri, jo me kanë ndryshë Shqipnisë. Edhe për dritat, në rrasë se ka kur farmosi, në kanë harru komplet. Sikur nuk janë atë komisht shqiptarë, sikur me kanë e komësi tjetër. Një apel i ri për sëritur her pasere nga banorët e kësaj zone, të cilët shpreson që të mos jetë sërish në veshin e shurdër të pushtetarve vendor, të cilët tashmë, në ndarën e re administrative do të ketë në dorë, fatin e një numri të malë të popullsisë.